Prokuroria shqiptare po kryen verifikimet e individëve turqë dhe shqiptarë si dhe disa biznesmenëve që dyshohet se janë përfshirë në grushtin e shtetit në Turqi, një vit më parë. Këtë fakt e bëri publik kryeprokurori Adriatik Lalla. Patëm një takim zyrtar në prokurorinë e përgjithshme turk, që normalisht në ndërshetësimet kryesore të qeverisë turke, të shtetit turk, aktualisht është hetimi i rasteve të ngjarjeve të vitit kaluar. Prokuroria turke kërkoi bashkëpunim të mëtejshëm me strukturat e prokurisë shqiptare për vënë në dispozicion për hetime raste të cilat ata dyshojnë se element përfshirë në këtë grup shteti mund të fshihen edhe në Shqipëri. Sipas Lallës, këto informacioni është e nevojshme që të verifikohen në vendin tonë për të parë nëse ka patur apo jo ndikim real nga personat të cilët pretendon prokuroria turke. Dyshimet e autoriteteve turke se autorët e këtyre veprave penale të këtij grupi shteti po të organizojnë Turqi mund të jenë dhe personat që fshihen pas bizneseve. Mëtej Lalla u ndalë edhe tek ligji i dekriminalizimit dhe gara elektorale, ku sqaroi se deri më tani vetëm Partia Socialiste ka dërguar listën për verifikim nga ku ka rezultuar se disa persona ishin me probleme dhe janë hequr nga gara nga kreu i kësaj partie Zoti Edi Rama. Ende nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk kemi kërkuar verifikimi kandidaturave. Jam mjaft rastë të cilat janë kërkuar paraprakisht nga kryeministri i vendit për të verifikuar para se Partia Socialiste nxirrte listën e kandidatëve të saj, të cilët janë verifikuar, janë këtu përgjigjet përkatëse kërkuesit. Verifikimet janë bërë dhe përfundimisht kemi konstatuar se këto individ nuk janë në listën e kandidaturave të Partisë Socialiste. Këto deklarata Lalla i bëri nga aktiviteti i shoqatës ndërkombëtare të prokurorëve, e cila për herë të parë zhvillon punimet në Shqipëri me temë qasjet e hetimore për krimet nëpërmjet internetit.